Do të hapim studio live me atë që ka qenë një mega operacion i ditës së sotme të SPAK, por edhe policisë së shtetit, ku janë vënë pranga biznesmen, por gjithashtu dhe ish drejtues të policisë së shtetit. Do kemi Sokol Demën në këto momente drejt për së drejti për të ndalur më gjithësisht të ky operacion dhe më pas do ndalemi të situata politike. Sokol, përshëndes, linja për ty, ndalemi më gjithësisht të ky operacion i ditës së sotme. Po, Arber, përshëndetje. Në fakt, me kuptimin e plot të fjales, ka qenë një mega operacion a i cili në fakt akoma nuk është finalizuar në mënyrë të plot nga ana e SPAK, Byrosë Kombëtare të Hetimit dhe Policisë së Shtetit, teksa ka patur një numër të konsiderueshëm të urdhërave arresteve të cilat janë firmosur me kërkesë të SPAK dhe me vendim të gjykatës së posaçme. Më saktësisht, burimet bëjmë dije se janë 15 pasi për këtë ngjarje nuk ka akoma një njoftim zyrtar. Në mesin e tyre ka emra të njohur të botës së krimit dhe po ashtu edhe funksionar të lartë të shtetit, duke nisur nga policia vetë e shtetit, por edhe nga ana e prokurorisë së Kuksit. Pa diskutim që emri më kryesor që bie më shumë në sy në mesin e 6 emrave që tashmë janë të arrestuar, por edhe të shpallur në kërkim, është ai Jervis Martinajt. Ka patur një kontroll nga ana e policisë edhe në banesën e këtij fundit në kuadër të këtij operacioni, por sigurisht për shkak të situatës në të cilët gjendet, i shpallur i zhdukur që në gusht të vitit 2022 normalisht nuk është gjetur. Por çfarë ka ndodhur dhe pse gjithë këto urdhra arreste të këtyre emrave të njohur pra të botës së krimit që përfshihen sidomos në pisin e bajrave në Shkodër? Dhe për çfarë bëhet fjalë? Në fakt, duket se prokuroria e posaçme ka arritur që të mbledh puzzle-in për dy ngjarje të tjera të së shkuarës. Bëhet me dije për një vrasje të ndodhur në 9 gusht të vitit 2020, pikërisht në vau të Dejës, për Gjin Ndojin, e cila deri më sot kishte mbetur e pasbardhur. Me sa duket, të gjithë personat të cilët janë të përfshirë pra në këtë ngjarje kanë bërë të mundur vrasjen e këtij fundit dhe më pas duket se ka qenë autori kryesor, pra i cili ka porositur vrasjen vet Ervis Martinaj. Por, për të kryer këtë vrasje, ka patur edhe personat e tjerë që kanë qenë në rolin e bashkëpunëtorve. Sigurisht që bëhet me dije për Elion Haton, mik i ngushtë i vet Ervis Martinaj, një personazh ekstravert i cili njihet për ngjarjet e tij kriminale, përfshirë edhe plagosjen në 4 tetor 2018 në atë që është konsideruar si masakra e ish blokut. Mëtej, është biznesmeni Pëllumb Gjoka, i cili njihet si biznesmen ndërtimi në Shkodër dhe kryesisht në Velipoj, bashkë me Edmond Prekën që është shoqëruesi i tij, dhe janë pikërisht këta persona të cilët kanë kryer pra si porositës apo si persona që kanë qelluar në drejtim të ngjarjes së ndodhur në 9 gusht të vitit 2020 ku mbeti pra i vdekur në vau Dejës Gjin Ndoji. Nga ana tjetër pa diskutim që bëhet fjale edhe për një ngjarje tjetër e cila ka mbetur në tentativë kësaj here, nuk është kryer si atentat, por që pa diskutim që SPAK ka arritur që përmes një celulari i cili ka zbërthyer të dyja ngjarjet të ketë mundur edhe arrestimin e një ish zyrtari policie. Bëhet me dije se ai që normalisht tashmë është në pranga të policisë ka patur rol drejtues në komisariatin e Shkodrës disa vite më përpara dhe bëhet fjalë për Ardit Hasan Begajn, një punonjës policie i cili në fakt së fundmi është përjashtuar nga policia për shkak të një shkarkimi zinxhir të drejtuesve të policisë së Beratit me përfshirjen e tyre në kultivimin e kanabis sativa. Por gjithsesi, kur ai ka qenë pra i emëruar si punonjës policie në Shkodër, ka bërë të mundur që të siguroj kushte për vrasjen edhe Dorian Dulli dhe të Ibrahim Licit. Kjo është ngjarje e cila nuk është arritur që të kryhet, por që gjithsesi, me sa duket, prokuroria ka arritur që të gjej edhe provat e nevojshme për t'i akuzuar. Nga ana tjetër, dy personazhe të tjerë të cilët tashmë janë në prangat policisë, duket se zgjojnë një tjetër kureshtje pasi bëhet fjalë për një drejtues të lartë të policisë së shtetit. Vetëm 7 ditë më parë, Ultjon Bistri ka lënë detyrën në si drejtues i forcës së posaçme operacionale dhe i është emëruar pikërisht në një tjetër detyrë shumë më të ulët dhe me sa duket ka patur një ndihmë të veçantë pra në lidhje me këto dy ngjarje, duke patur informacione dhe duke dhënë informacione kryesisht për antar të fisit të bajrave dhe për këtë arsye ai akuzohet për shpërdorim të detyrës dhe po ashtu nxjerrje të sekreteve hetimore. Por një tjetër person i cili si të zhduket ka ndikuar që antarët e fisit baraj, por edhe sidomos Ervis Martinaj apo Elion Hatu të mos arrestohen asnjëherë për këto dy ngjarje, ka ndihmuar një tjetër
personazh kyç që në atë kohë ka qenë prokuror në prokurorinë e Shkodrës. Bëhet fjalë për Gjevahir Litën, i cili aktualisht është i emëruar në prokurorinë e Kuksit, por me veprimet dhe mosveprimet e tij në atë periudhë në Shkodër ka arritur që të përmbyll pra të gjitha proceset gjyqësore duke i shmangur në këtë formë jo vetëm arrestimin e tyre, por edhe nxjerrjen përpara drejtësisë. Sigurisht që emrat e personave të cilët janë tashmë të shpallur në kërkim, pjesa më e madhe e tyre vijojnë të ruhen nga ana e grupit hetimor, duke qenë se gjithë operacioni konsiderohet akoma i pambyllur, por përveç Ervis Martinajt dhe Elion Hatus që tashmë mësohet se janë shpallur në kërkim, ne kemi arritur që të mësojmë që bëhet fjalë edhe për Behar Bajrin, një tjetër emër jo pak i njohur pra për zonën e Shkodrës, me një CV të pasur kriminale dhe pa diskutim një prej ngjarjeve më të rënda ka qenë ajo e fillim viteve 2000 ku ka vrarë të fejuarën e tij gjatë kohës që ishte në gjumë. Pra kemi të bëjmë me shkatrimin pothuajse të një grupi të tërë pra bashkëpunëtorësh kriminal që finis nga Fisi Bare për të përfunduar me eksponent të lartë shtetror. Në tërsi, veprat penale për të cilat ato akuzohen janë ajo korrupsionit e shpërdorimit të detyrës, nxjerrja e sekretit hetimor si edhe sigurimi i kushteve për vrasje. Për këtë operacion të gjerë, akoma nuk ka një njoftim zyrtar nga SPAK, megjithatë burimet bëjnë me dije se disa prej personave që tashmë janë të shpallur në kërkim nuk janë gjendur brenda territorit të vendit, dhe të paktën rezultojnë që janë nga verifikimet në TIMSS jashtë Shqipërisë, gjë që do të dojë kohën e vetë për të patur ndoshta një mundësi edhe të arrestimit të tyre. Në orët të vijim pritet që SPAK të ketë një deklarim zyrtar në lidhje me ngjarjen dhe për ta përmbledhur pra për gjithë atë që është kryer përgjatë ditës së sotme. Pa diskutim që burimet saktësojnë që kemi të bëjmë edhe me sekuestrimin e një sasie të konsiderueshme edhe të armatimeve, të cilat normalisht mendohet që janë gjetur në zonën e Dobraçit, atje ku është edhe pikërisht zona e Fisit të Bajrave. Por kontrollet, siç thamë edhe në fillim, kanë qenë edhe në shtëpinë apo në banesën e Ervis Martinajt, edhe pse në fakt kjo është një procedurë, pasi ky fundit kërkohet edhe për raste të tjera, kujtoj vitin 2022, maj në vitin 2022 dhe rrëfimin e Nureddin Dumanit për një vrasje që ishte kërkuar këtit fundit, vrasjen e Endrit Dokles për shumën 500.000 euro dhe edhe në atë periudhë është shpallur në kërkim. Pra, masa ditës së sot me arrestet me burg është një masë dytë mbi Ervis Martinajt, por që është vështirë e ekzekutueshme, duke patur parasysh që policia shtetit, edhe pse po bëhet një vit që nga zhdukja e tij, akoma ka të paqartë se si ka qenë dhe si është pra fati i tij, është i gjallë apo i vdekur. Mirë Sokol, falënderoj për gjithë detajet që përcolle në studio. Nëse do ketë të reja, siç e the ti, pasi mund të vi edhe një reagim nga ana e SPAK, do të lidhemi përsëri bashkë. Faleminderit. Faleminderit.